Shpeshherë lëvizja këtë vendosi është akuzuar që nuk është konstruktive. Mirë po një gjë duhet ta kemi të qartë. Lëvizja vetë vendosje ka qenë gjithmonë konstruktive me qytetarin dhe asnjëherë nuk ka qenë konstruktive me ata të cilët kanë punuar kundër vendit dhe kundër interesit të qytetarit. Se lëvizja vetë vendosje është e përpushtuar se në këto zgjedhje jo vetëm të dalë fitus, por edhe të tregoj se qytetarët kanë arritë tashmë mjaftueshëm me kuptues se nuk na ndryshuan asgjë, as një lloj qeverisje, as të trijat bashkë, as një nga një, as dy nga dy. Ne si lëvizje vetë vendosje në qeverisjen tonë jemi të interesuar për forcimin e sektorit publik në mënyrë që të ofrohen shërbime shëndetësore për gjithë qytetarët pa dallim. Dhe të gjithë ata që kanë uzurpuar, që kanë vjedhur, që kanë keq menaxhuar pronën dhe paran publike, dhe prej së cilës kanë përfituar vetë, do të përgjigjen para ligjit dhe drejtësisë me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje. Natyrisht në një shtet të pabërë, nuk mund të ketë as drejtësi, as barazi dhe as liri, dhe as pavarësi plot, dhe as sovranitet plot. Prandaj, ne kemi një gjendje të rëndë, sepse pa gjitha këto kategori pranishme në funksionimin e një shteti, nuk mund të ketë perspektivë. Për të bashkuar gjithë energjinë për të bashkuar kombin dhe për të ecë përpara për të realizuar të drejtën tonë elementore, qytetore, po dhe të drejtë natyrore. Kjo është edhe nevojë e juaj. Po me qeverisën e vetëvendosjes, ata që kanë fituar pasurinë pa dije se kundër ligjit, ne do të ndërmorrim mosa në mënyrë që t'ja u konfiskojnë pasurinë e pajustifikueshme dhe t'ja kthejnë buxhetit shtetit ku e ka vendin, sepse nuk mujmë me leju që pas shkatërrimeve plaçkitjeve që na i ka bërë Serbia, me na i vazhdu edhe pushteti shqiptar tash në Kosovë. Na besojmë që bujaria e popullit ton, patriotizmi tina duhet të shpërblehen me një qeverisje tjetër, me një qeverisje e cila nuk është sikur se këto që i kemi pa pas lufte, me një qeverisje sikur e vetëvendosjes për cilën na njerëz të vetëvendosjes jemi të gatshëm ta marrim përgjegjësinë dhe kësisoj në javët, muajt e vitet në vijim ta bëjmë Kosovën ashtu qysh asnjëherë nuk e kena pa, po gjithmonë e kena dëshiruar. Faleminderit shumë.